Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Si guxove, Efi kërkon llogari Luisit, shumë i shpifur. Keratito, Bledmane, Ronaldo Sharka dhe Efi janë katërish banorët e rikthyer prajmin e fundit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Me të futur në shtëpi, Efi ka nisur sulmin ndaj Dea Michel, e cila nxori në nominim me Kiarën dhe Luis Jellin, dhe si pasoi Efi u largua nga Big Brother VIP. Por jo vetëm kaq, pasi ajo nisi që të kërkonte llogari edhe Luisit, teksa po qëndronin jashtë të gjithë bashkë, Efi i tha se si guxon që të bënte tatuazh, duke qënë se priste që t'ja bënte ajo. Me shaka i tha se është i shpifur dhe në këtë moment ndërhyn Kiara duke i thënë se është i bukur dhe se është pikërisht ajo që pret t'i bëjë një tatuazh Efi, pasi të dalin nga shtëpia e Big Brother VIP. Megjithatë, edhe pse në batuta e sipër duket se marrëdhënia e Luizit dhe Efit nuk është më siç ishte më parë, pasi Luizi nuk është gëzuar dhe aq shumë për praninë e Efit, nuk është ende e qartë arsyeja midis dyshes. Të shumtë janë ata të cilët mendojnë se Luizi kërkon thjesht që Kiara të shkojë në finale dhe jo të jetë rrezikuar nga Efi. Nga ana tjetër, dhe informacionet që i kanë shkuar së fundmi, ku thuhej se Efi dhe Kiara nuk kanë folur pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP, siç duket, kanë bërë Luizin të dyshojë akoma dhe më tepër në lidhje me sjelljen dhe qëndrimin e Efit jashtë shtëpisë së Big Brother VIP. Jepni mendimin tuaj, si e shikoni marrëdhënien mes dyshes, a mendoni se do të jetë më si më parë apo jo? Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.